Kreu i njëzet, mbi aventurin që sështë par, as dhe të cilën, as një kalorës i dëgjuar në botë nuk e mbaroj me aq pak rezik sa i yn Don Kishoti i Manqës. Pa fjalim, Zotë, ky bar i njëm është një provë se këtu afer duhet të jetë ndë një krua ose ndë një vi që evadit këtë bar ka që të njëm dhe të bukur. Kështu pra, do të bëjmë shumë mirë si kur të vem pak më tutje, se mund të gjejmë ku të shuajmë këtë etjet të të mershme dhe në mungon akoma dhe më tepër se sa në mundon uria. Kjo këshil, ju duk e mirë dënë kishotit, i cili e zuri rozinantin pre freri dhe Sancho Pancha gomarin pre kapistalli, pasi ingarkoj rastet e darkës, dhe morën udhën në përluav nga dalë se erësira e natës nuk i linte që të shikonin asgjë prej gjëje. Por nuk kishin vajtur 200 çapë larg kur u ra në vesh një shamat e madhe prej uji, sikundër po rrëzohej ta të pjet shkëmbinjsh të lart dhe të përpjet. Kjo shamata i gëzoi shumë, por kur vun veshin për të dëgjuar nga çan po buçiste, dëgjuan një tjetër gjyrëldi që u aprishi gëzimin e ujës, veçanërisht Sanchos, i cili ishte për i natyre pak frikacak dhe zemër vogël, se dëgjuan disa goditje të regullta që gjëmonin me një gumëzhitje prej hekurash e zingjirësh, të cilat, bashk me buqitjen e tërbuar të ujt, mund t'i këllisnin të merrin gjdo zemre përveç asaj të Don Kishotit. Nata, si kunder edhe tham pak më par, ishte shumë e dhe kishte hyrë në një pyll me disa lisa shumë të gjatë. Dhe një ere javashme, u alëviste fletët me një përpëllitje të shurëdër e të dridhmuar, kështu që vetëmia, erësia, buqitja e ujt dhe pëshpëritja e fletëve shkaktonin friket merë dhe të samë të epër, kur vunre se as goditjet pushonin e as era që të sojë, as mëngjesi nuk arrinte, dhe mbi këto të gjitha duhet shtuar se nuk dinin se në që vënd pëndodheshin. Por Don Kishoti me zemrën e tij të patrëmbur u hodh mbi Rozinantin, mori shytin, rrëmbeu shtizën dhe tha: "Vëlla Sancho, dije se un kam lindur në kohën e hekurt, që ti kërkoi perëndisë i perëndi si gjallë kohët e harta. Un jam ai për të cilin i janë rezervuar rreziqet, trimëritë e mëdha dhe veprat heroike." Un jam e them edhe një herë, sikurse e thash më parë, A i që ka për të njallur të rrëzën e rrumbull të dëmbëdhjet kryetrimave të Francës dhe nëntët me famë, dhe unë jam a i madje që do të hedhë në harim platirët, tablonëtët, olivantët e tirantët, febët e belianët në tër ordin e kalorsive a të famshme të shekullit të shkuar, se unë kam për të bërë në shekullin e tanishëm shumë që dirat më dha, trimërira dhe beteja aq të mëdhaja sa do të errën ato më të shkëlqyrat që kanë bërë të gjithë trimat e tjerë bashk. Vërë e shqytar besnik e kreshnik, e rësiren e kësajnate, heshti në sajtë e qudichme, pëshpëritin e shurëdhër dhe të vrarë të këtyre lisave, buqitin e të meruar të ati ujë që po kërkojmë, e cila duket si kur rëkulliset nga shkëmbin dhe malet e lartë të hënës dhe ato kopanisjet e pareshtura që na plagosin e na qirarin veshët, të cilat të gjitha bashk dhe cilit si do veç e veç, mjaftojnë për të kalur frikën, të merrin dhe lebetin në kraharorin e martit vet dhe të sa më tepër për atë që nuk është mësuar në të këtila andrala, vërdala dhe aventura. Por këto të gjitha që të përshkrova, ma zgjojnë e mandezin kurajën dhe zemra me lufton në kraharor nga mali që kam të vërvitem në këta aventur sa do e zorshme që ajo mund të jetë. Pra ndaj pra shtrëngoja pak kolani rozinantit dhe rri me shëndet dhe prit më këtu tri ditë, por jo më te për ama dhe në mosu këthef sha brënda në këtë ko, mund të këthesh me një herë në fshatin ton dhe sa ndemi, më bëjë këtë të mirë dhe këtë ndërë, më dje edhe këtë sevapë. Shko në të bozë dhe i thua i zonjës ti me dylqinje së pashoqe, se e kalorë si isaj i esirë, vdiqë si burë, dhe kështu u tregua i vyër për dashurin që ka ndajteje. Kur i dëgjoj sanë që panë që këto fjalë, nisi të qante si foshnje dhe i tha me njëherë. Im zotë, unë nuk e di përse hirësia jote, dëshiron t'i përvishet kësaj aventure të të marruar. Tani një është natë, kështu që nuk në shë askush pra mundnim të ktheheshim prapë dhe të largoheshim nga ky rrezik. Pa le të mbetemi dhe 3 ditë pa ujë për të pirë dhe posas na shikon njëri, s'ka se kushtën e quajin neve të dyve frikacak. Veç kësaj, unë kam dëgjuar shumë herë priftin e fshatit të thotë, të cilin hirësia jote e një fare mirë sikurse edhe unë, që na ka predikuar se ai që e kërkon rrezikun me pahir, merr veten në qafë madje. Kështu pra, nuk është mirë të atakosh një kuqeder, nga e cila së mund të shpëtosh vetëse me ndë një mrekulli. Êshtë mjafë që përëndia të ka shpëtuar nga kolovitja e qarqafit që pësova unë, dhe të kanë zjerë faqe bardh e të pacenuar nga mizeria e rëmijhve që për cilë një kufomen. Dhe në qoftë se këto të gjitha nuk e nga shërojnë e nuk e zbusin zemrën tënde të ashpër, Ja ku po ta se posa të largohesh hirësia jote së këtemi, un do të vdes nga frika dhe do t'ja jap shpirtin atij që do të më kërkojë i pari. Kam ikur nga shtëpia, kam lënë gruan e fëmijën që të hyj në shërbimin e hirësisë sate, duke besuar se kështu do ta mirësoj dhe do ta kënaqësoj gjendjen time. Por tani më çor torba dhe më kanë ikur të gjitha shpresat se ta mam tani që besoja se do të fitoj atë të njësi në zezet malkuar që më ke premtuar ka që heri rësia jote, po shofë se kender mëndës të më lësh në këtë vënd të shkret që se shkel këfare ka mbaj njeriut. Për përëndin him zotë, mos më bëj këtë ata, dhe në qoftë se hirësia jote e zdo në asë një mënyrë që të heqë dorë nga kjo punë, atëherë të pakëtën shtuje gjerin nese në mëngjes, se nga sa kam mësuar kur isha vari, pas një atë tri orësh do të gëdhije do e mos, se yllin e qervanit e kemi tam mam për mbi kokë, dhe mes i natës ka shkuar i mzot, se ndryshe nuk do ta kishim për mbi kokë dhe nga dora e mëngjër. Si është e mundur mor Sancho Pancha, ju përgjigjë don kishoti, ta shikosh yllin e qervanit që pas kemi për mbi kokë, dhe jo nga dora e mëngjër, kur nata është ka që erët, sa nuk duket fare as një yll për dërmanë. Vërtet, nuk duket as një yllu për gjejt Sancho Pancha, por frika ka e që shumë sy, sa shikon edhe gjërat në pa le ato në bichel. Pastaj, mere vesh fare let se dita nuk është da e shumë largi më zëtë. Mund të jetë afer a largi për gjithë do në kishoti, por për mua, nuk do të thuet as tani as kurën e kurës se lotët dhe lutjet më kanë ndaluar nga mbarimi i detyrës që i përket një kalorësit arratisur si puna ime. Pra ndaj pra të lutën vëlla Sancho Pancha, të heshtësh dhe perëndia, i cili më dha zemër për të përbaluar këtë aventurë të të mërshme që nuk është parë dhe kur është dhe gjuar ndo njëherë, do të kujdeset për shpirtin tim dhe për nga shëllimin të Tani, të lutem shumë, shtrëngoja mirë dhe me një herë kolanin rozinantit, dhe pastaj prit këtu, se do të kthehem prapë së shpetmi i gjallë apo i vdekur. Por, kure pas Ancho Pancha se Don Kishoti nuk tundej nga vendimi që kishte marrë dhe kishte bërë dhe as nga lotët, këshilat dhe lutjet e ti ishin të kota pra, u përpoj që ta arrin qëllimin e ti me një marifet tjetër dhe ta bënd të ustajnë e ti të priste gjeri sa të gëdhihej mëngjesi. Pra, kur po ja shtrëngon të kolani në rozinantit, ja lidhi bashk të dyja këmbët me kapistallin e gomarit të ti dhe kështu, kur deshi Don Kishoti të njisej, nuk mund të, se kali nuk e të stëdot, vërse duke u hedhur pupthi sa lartë poshtë. Kur pa Sancho Pancha suksesin e marifetit të ti, i tha miku të ti, Shikojmë zotë, se Perëndia u mallëngjye nga lotët dhe lutjet e mia dhe dha urdhër me një që Rozinanti të mos lëviz fare nga vendi. Tani, në qëndrovsh në vendimin tënd dhe në ngafsh kalin me Mahmuze, dije se lufton kundër fatit dhe shqelmon kundër drizave. Don Kishoti pas i nga u rozinantin më kod dhe nuk mundi ta lëviste nga vëndi, e humbi shpresën se nuk i vajti mëndja në lithmën, dhe vendosi të mbetej atje dhe të priste e sa të gdhihej ose e sa mund të lëviste e rozinanti, duke besuar se kjo gjë që i njau ishte një tjetër shkak dhe i jo nga marifeti i Sancho Panchës, dhe me një heri tha, her i tha. Mirë pra të herë, por sa puna është kështu vëla Sancho Pancha dhe e rozinanti nuk lëvizdot, jam gati të pres gjersa të nagëzoj mëngjesi, Me gjithë që unë qaj për këtë vones që po nëndoth. Nuk ke përse të qashim, zot, ju përgjigj me njëherë sanë qopanqa, se unë do të e glendis me përrala gjeri sa të gëvihet, veç në dach të zbreq e të shtriesh për të fjetur në bibarin e gjelëbër, si pas zakonit të kalorzve të arratisur, dhe e kështu të jesh me i shlodhur ditën, kur ti përvishesh aventurave të të mershme që po të presin. Gjdo më thënë kjo që të zbrez të fle, i tha Don Kishoti. Mos jam nga ta kalorës që prehen në rezicet? Fliti që ke lindur për të fjetur e bëj që farë të duash, por unë do të bëj ashtu si kunder ma do mua digniteti. Mos ma merë fjallën për keqim, zot, u përgjish Sancho Pancha, se nuk e thash në atë qëlim. Dhe ju afrua, Vuri me një herë një rëndorë në kaptelën e përparshme të shalës dhe tjetërën në të prapmen dhe kështu, përqafoj kofshën e mëngjër të ustajt dhe nuk është qitë sandemi as një grim, aqë frikë kishte nga goditjet dhe ushëtimat e pareshtura. Kur Don Kishoti i tha ti tregonte në një përralë që ta englendiste, si kundër ju zotua pak më parë, Sanchoja ju përgjigjë do ta bëj me gëzim shumë të madh Zot, por mua nuk më lë frika që të gjyrëllëdis dhe që po dëgjoj. Por me gjithë këtë, unë do të përpiqem të tregoj të një histori e cila është më e mira e të gjitha historive. Në mund që ata të, të regoj e në mos e katra nosqa dhe vërveshin im zot se ja ku po ta nistani. Që, qe, qe, e mira i njante që të gjithë dhe e keqa e gjente atë që e kërkon të vetë. Shikojmë zotë se sa e bukur njësë për rralak, dhe kjo është mënyra që e të regojmë pleqt. Jo si ne, por me fjalet e urta të kraton që rozit të romës dhe e keqa e gjithët atë që e kërkon vetë, e cila u i disë këtu si unazat në gisht dhe më thënë që hirësia jote duhet të rrishë rehat e të mos veç të kërkosht të keqen as gjekund, por duhet të marrim një ullë tjetër se askush nuk në shtrëngon që të vazhdojmë këtej ku ne në përgjojnë ka që lebetira. Vazhdo për rallën tënde, more Sancho Pancha, ju përgjigjë në këtë moment Don Kishoti, dhe sa për udhën që duhet të zëm, atë barë më lërë mua. Si urderonim zot, tha Sancho Pancha, pra në një fshatë e stramu u durës, ron një bari i dhive, dhe më thënë një qoban që ruan të dhitë, i cili që e bari i dhive si kunder nga tregon edhe për ralla. Quhej Lope Ruiz dhe ky Lope Ruizi kishtë rënë shumë në dashuri me një barush që quhej Toralva, e cila barusha e quajtur tur Toralva ishte e bia e një një koqiri të pasur dhe ky një koqiri i pasur Me këtë mënyrë që e tregon për more Moresan Chopancha, tha Don Kishoti, Duke përsëritur nga dy herë çdo fjalë që thua, s'ke për ta mbaruar as brenda dy ditëve. Tregojën në rregull dhe me mend. Në mos a herë, ma lër fare. Në këtë mënyrë që e tregoi unë për rallën, u përgjig Sancho Pança i tregojnë në fshatin ton të gjitha përrallat, dhe unë s'munda të tregoj ndryshe dhe hirësia jote nuk vën mirë që tani të shpik zakone të reja. Të pra si të duash, ju përgjigjë Don Kishoti, se jam shtërënguar prej fatit që të rri dhe të dëgjoj me shumë vëmëndje. Vashdo të ani pra. Kështu pra, orim zot të pachim sa malet, vazhdoj Sancho Pancha, si kunder të thash, ky bari në kishtë rënë në dashurim e barushën të ralva, e cila ishte një vajzë rumbullake dhe e qap këng, që duke i sikur ishte një djal, se kishte ca mustaj që të hola, Ja, si kur e kam para syve tani në këtë momente. Atëherë duhet ta kesh njohur, e pyeti Don Kishoti. Jo, im zot, nuk e kam njohur, u përgjigj Sancho Panza. Por ai që më ka treguar këtë përradh, më tha se ishte një histori aq shumë e vërtetë dhe e sigurt sa mund të bëjnë be që e kam para syve të mi në këtë momente. Kështu pra, duke shkuar e djeshmja dhe duke ardhur e nesërmja, Djali i cili nuk fle as një herë, po i përzien të gjitha, e soli punën pra në një mënyrë që dashuria e bariut për barushën të kthehej në një urrejtje dhe krup, dhe shkaku ishte e si thoshin gjuhët e liga, se ajo kishte bërca ca maskara lëqe që e ka përcenin kufilin e nderit, dhe që atëherë herë, bariu nuk desh më të shikonte me sy, dhe që të mos e shikonte, Vendosi të largohej nga ky vend dhe të vente atje ku mos ia shikonin më syt kurrë to Ralvën. Kur Ralvës, kur e pa lupja e përbuste, i undez dashuria më tepër se kur do herë tjetër. Kështu e kanë grat karakterin për natyre, tha Don Kishoti. Përbuzin atë që ushtien dashuri dhe ushtin dashuri atyre që i përbuzin. Por tani vazhdon motutje, vëlla. Kështu pra, tha Sancho Pancho, bariu e vuri në veprim mendimin e ti. I mblodhi të gjitha dhit dhe unis në përfshat e estrema durës për të shkuar në mbretërin e Portugalit. Torralva e mësoj, i ra pas dhe e ndishte zbathur e me këmbë, përse largu me një stap në dorë dhe me një hejbe në qafë, ku u kishte, si që thonë, një cop pasqyre, një cop krëher e një cop shishje të vogël me të kush për fityren. Si dhe qoftë, im zotë nuk më ha fare mali se e që farë nuk ishte në hejbe. Dua vetëm të themë që, si kur se thotë edhe bariu, arriti me kopejnë e ti në lumin Guadiana, i cili në atës tin ishte fryr dhe zgjerua shumë, dhe në atë vënd ku kishte arrirë, nuk gjendej as lunder dhe as bark që të shpinte atë dhe kopejnë e ti ma ta në lumit, dhe bariu u zemërua shumë për këto gjëra dhe e shikonte që Thoralva po afrohej dhe e donte ta mërziste pa mas me lutjet dhe lotët e saj. Por, duke shikuar në të djath dhe në të mëngjur, pa ati rrotu një peshkatar dhe një bark të vogël që nëzinte vetëm një njeri e një dhi dhe me gjithë këtë i foli dhe u mor vesh me të që ta shpinte matan lumit me të një qindë dhitë që kishte. Peshkatari, hyri në bark dhe shpuri një dhi për tej, pastaj u këthuje prap dhe shpuri prap një dhi tjetër. Hirësi, numroj dhitë që shpije peshkatari për, për tej lumit, se si kur të humbas qofte dhe një e vetme, atëherë nuk do të jetë e mundur që unë të them një gjysën fjale më tepër. Kështu pra, e them se vëndi për tej lumit ku i debarkon të peshkatari vit, ishte plot me balt dhe me njom dhe nga këshkak, peshkatari humbiste shumë ko për të vajtur dhe për të këthyër. Me gjithë këtë, a i u këthyë prapë për një dhi tjetër, e për një tjetër, e edhe për një tjetër. Thuaj se i shpure të gjitha dhit për të i lumit, tha Don Kishoti në këtë moment, dhe mos eja këtej e prapë andej për gjdo dhi, se me këtë mënyrë nuk do të shpijesh dhit për të i lumit as brënda një moti. Sa dhi ka për të gjeri tani, e pyeti i Sancho Pancha. Po e di unë se sa, ju përgjishë Don Kishoti? Po të thashti në mëroj e mirë se ndryshe, merë fund për ala dhe s'kam se si të vazhdoj më tutje. Gjdo më thënë kjo, e pyeti Don Kishoti? A ka a shumë rëndësi të dim të mamë se sa dhi ka për matan lumit, se si kunder të mungon të vetëm një nuk mund të ke të vazhdosh për deri në fund? Nuk mund të vazhdoj për rallë në asë një mënyrim zotë, u përgjishë Sancho Pancha, se kur pyet a hiresin tënde të më thuar se sa dhi ka përcu e matan lumit, ta mamat të qast më ikën nga mëndja ato që më mbeteshin për të thënë dhe, për zotin, ishin gjëra aqë shumë të bukra dhe të lezeqme. Kështu pra, tha Don Kishoti, për mori fund. Hëngri fiqë dhe vdiqë u përgjishë Sancho ja. Me të vërtet, u përgjishë Don Kishoti, Sot më të rëgove një përralla novela histori që si ka shkuar në mëndje as një njëri u tjetër në bot me këtë mënyrë për të të rëguar e për të këputur perin e përrallës as e kam për të parë ndo një herë në jetën time, me gjithë që nuk prisja nga koka jote ndo një gjemë më të mënqur a ndo një gjemë më të tepërt. Por, nuk që ditë mas pak se ndofta ato goditjet që nuk pushojnë, të kanë turbulluar mëndjen dhe të kanë marrosur fare. Së shqudi, u përgjith Sancho Pancha, po e di mirë që s'kam se si të vazhdoj për rallën, se kjo mërë fund, po sa bëhet një lajthim në shumën e dhive që ka përcejnë matan lumit. Le të marrë fund kur t'i doj qefi, tha Don Kishoti, por tani le të shikojmë a mund të lëviz do të rozinanti. Dhe Don Kishoti në këtë moment nisi prap të angiste me mahmuzet dhe rozinanti, nisi prap të hidej pupthi dhe të qëndron të në vënd. A që mire kishtë e lidur nga këmbët sanë që panqa. Në këtë mes, ose edhe nga eftota e mëngjesit që afrohe, ose nga që kishtë ngrën gjëra që syrdisin, ose edhe nga nevoja naturale e cila është më e pabesueshme, sanë qëja, pati qejf dhe dëshirë që të bënte atë që s'mund ta bënte një tjetër njeri për ta. Por në fakt që aq shumë e madhe frika që i kishte hyrë në zemër sa nuk guxonte të, të largohej as një grim nga i Zoti. Nga ana tjetër, nuk ishte e mundur të mos bënte atë që dëshironte dhe kështu, për të shpëtuar nga halli, hoqi dorën e djath nga bishti i shalës së Don Kishotit. Zgjeshi brezin me usull e me javash lëshoi brekushet ndër këmbë, ngriti këmishën për pjet dhe në këtë moment krekosi në erë vithet, të cilat nuk ishin edhe aq shumë të vogla. Pasi i bëri këto, me të cilat besonte se e mbaroi ato që duhej të bënte për të shpëtuar nga shtrëngica e keqe, e zuri një e keqe tjetër, se e pati frikë se nuk do të zbrazej dot pa bërë shamat dhe gjyrëldi dhe nisi të shtrëngonte dhëmët dhe të përmblidhte supet ma dje edhe të mbante firomen ajsa të munte. Por, me gjitha këto masa, pati fatkejsin të bënte një gjyrulli fare të ndryshme nga ajo që kishtë të meruar atë natë. Don Kishoti e dëgjoj dhe i tha. Që është kjo shamat, Sancho Pancha? Nuk e dihim, zot, ju përgjigja i. Por, duhet e jetë ndë një haliri, se kur nisim prapsi dhe të shlëqet, nuk marrim fund letim, zot dhe provoj një herë të dytë dhe i vajti a shimbar, sa pa shumë buj dhe shamat u qliruan nga bara që i kishtë rënduar a shkeqë. Por me qënë se Don Kishoti e ndjente dhe në hatëte aqë fort sa edhe atatë dhe gjesës dhe Sancho Pancha ishte aqë afer ti sa avulli i një gjitë e pëthuaj drejt për drejt në fytyr, ishte e pa mundur që të mos i binte herë, dhe me një herë mbylli hundën me të dy gishtrinë dhe me një ton hum hum i tha. Sancho Panza, më duket se kemi shumë frikë. Vërtetim zot, u përgjigj Sancho Panza. Por nga e morë vesh tani më tepër se ti herë, se tani po ku më tepër se ti herë, u përgjigj Don Kishoti. Ndofta, tha Sancho Panza. Por se kam fajin un, por hirësia jote që mos varrit në këto andralla në mes të natës. Largohu trija katër qape më tutje vëla, i tha Don Kishoti, pa hequr gishtrind nga hunda madje, dje, dhe që këte e tutje, ki mëndjen dhe mos haro se qje dhe se të shked për të tyrë të bësh, se bregnisja që të tregoj e ka shkaktuar të mos përfilje. Vë bast u përgjith Sancho Pancha se hirësia jote, beson që kam bërndoj një gjithë pahishme, Mos e trazo, vëlla Sancho, se bje më tepër, u përgjigjë do në kishoti në këtë moment. Me këto bashkë fjalime e me të tjera si këto, ustaj e qiraku e shkuan të gjithë natën. Por, Sanchoja, kur pas e po afroj më e, e zgjidhi me usull rozinantin dhe i lidhi brekushet. Kur rozinanti e pa veten të lirë, ndonë nuk ishte dhe shumë i rept, duket se u shkriv dhe nisi të ngrinte për pjet këmbët e përparme dhe të bënd e marifetet e rala e të papritura që nuk i kishtë të Kur e pa Don Kishoti se Rozinanti për lëviste, e mori këtë për një shenjë të mirë dhe besoj se erdi koha t'i përvishej aventurës rradhës të të meruar. Në këtë mes, ishte gëdhirë dhe gjërat nisin të dukeshin shkoqur, dhe Don Kishoti vuri re se e qëndron të midis lisa shumë të gjatë, që në fakt ishin dhe të cilat kanë hien më të erët se gjdo pëm apo lis tjetër. Nga anë tjetër, vuri re se goditja nuk pëshon të ende, se nuk mërë të vesh kush i këton të dhe kështu, pa humbur më të përko i ra rozinantit me mahmuzet dhe i la prap shëndet Sancho Panches, duke e porositur të apriste atje të shumë të 3 ditë si kunder i kishtë të thënë herën tjetër. Dhe, si kur të mos kthehej brënda në këto vade, duhej të ishte i sigur të se përëndia e kishte gjetur mynasip që Don Kishoti të imbaron të ditët në këtë aventur shumë të rezikshme. I porositi pra porosin dhe ambasadën që duhej të shpinte nga ana e ti zonjës dylqinë, dhe sa për shpagimin e shërbesave të ti, nuk duhet të bëhe fare me rak se i ja kishte bërë testamentin para se të njësëshin nga fshati, dhe i kishte lën një gjusëm të mjaftë si rogë për kokën që ndodhej në shërbimin e ti. Por, si kur të shpëton të përëndia nga i rezik dhe të kthehe i gjallë, atëherë, Sancho Pancha, duhet të ishte i sigur të më tepër se tjetër herë për njësin që zotëria ti ishte i zotuar që do t'ja jepte. Sancho në këtë moment nisi të qante përsëri, kur të gjoj fjalet e malin gjyra të ustaj të mirë dhe vendosi të mos në veriste në mbarimin e kësaj pune. Nga këta lot dhe nga ky vendim të rimëror të ustaj të ti, autori i kësaj historie mori vesh që Sancho Pancha në fakt ka qenë nga njësoj i mirë, ose të pakten ka ur i fort nga ata të vjetrit. Don Kishoti u malë gjyë dhe u zbut nga kjo besnikëri, por jo ajsa e tregonte, për kunder e fshehu sa mundi dhe u nis nga jo anë që i dukej se po vinte të buqitja e ujt dhe gjyrëldia e goditjeve. Sanqoja po i vinte pas në më këmbë, si që kishtë të zakon, duke mbajtur për kapistali gomarin, shokun e përjetëshëm të mbarsive dhe e prapsive të ti. Pas i udhëtuan një hop të mjaft midis atyre gështenjave dhe lisave të erët, arritën në një luath të vogël që ndahej rëz disa shkëmbinve të lartë, nga të cilët derdhe i të të një rek e madhe prej ujë. Rëz shkëmbinve ishin disa kasole të liga që dukeshin më tepër si gërmada, nga e cila vurire që dilni gjyryldi të goditjeve të vazhdueshme. Rusinanti U trëm nga buqitja ujt dhe e goditjeve, por Don Kishoti e qetsoj dhe e dal nga dal, po u afrohe i kasoleve duke përthirur me gjithë zemër zonjën e ti dylqinjë. Ajo duhet a favorizonte në këta aventurë të të merruar dhe duke ju lutur për nëndis që të mos e harronte. Sanchoja nuk indahe dhe zgjaste sa mund të kokën midis diskën të rozinantit për të shikuar se qkishte ajo që këllistet të merri në lebetin një 200 qape më tutje, kur u këthyën në një qip, u shfaq sheshit, palën as pik dyshimi, vetë shkaku i buqitjes të të meruar dhe të vazhdueshme, që kishtë e lebetitur dhe lahtarisur të rënatën. Ishin në mos paq marrë me mënd i dashur ledzues, nga mërzitja e nga zemërimi, gjasht kopan të batanit që nëzirnin dhe rikni shajak, dhe që bënin atë gjyrëldi dhe goditjet e të pasuese. Kur i pa Don Kishoti se çfar ishin, qendroi ngrirë që nga koka e gjerit e këmbët. Sanchoja po e shikonte me vëmendje dhe vuri re se ustai e mbante kokën të unjur mbi kaharor i turpuar shumë. Dhe Don Kishoti e pa sancho që vuri re se ky po kafshonte faqet e buzës për të mbajtur së qeshurin dhe nga pamja e Sanchos i iku helmi dhe Don Kishotit, i cili nisi të në nënqeshte kur e pa Sancho Pancha se usta i vet dha shenjat e gazit, i ja akrisit të qeshurit dhe i u desh të shtrëngonte i jet me grushta që të mos pëlciste nga gazi. Katër herë pushoi dhe katër herë nisi përsëri të qeshurit me rreptësinë e parë. aqsa Don Kishoti u çindos dhe ca më tepër kur e dëgjoi që po tallej duke thënë: "Mëso, valla Sancho Pancha, se un kam lindur në këtë kohë të hekurit që ti lyp perëndisë së gjallë kohë të arta. Un jam ai për të cilin janë rezervuar rreziqet, veprat e mëdha, trimërit heroike dhe po përsëritet të gjitha fjalët a më të tepërta të tyre që dhe tha Don Kishoti herën e parë kur dëgjoi goditjet e të marruara. Kur e pa Don Kishoti se Sancho Panza po e qesëndiste, u zemërua dhe u ndes aq shumë sa ngriti shtizën dhe i këputi dy goditje aqë të shëndosha, sa si kur ti kishtë rënë në kok e jo në supe, nuk dhë të ishte nevoja ti paguan të rogën, veç në qoftë se u adërzon të trashgjimtarve të, të ti. Kure vuri re sanë që panqa se të qeshurat i dolën shumë të tharta, nga frika se mos usta i vazhdon të me goditjet e ti, i tha me për unjësi shumë të madhe. A ma anim zotë, se për përëndinë, unë vetëm bëra shaka. Bën shaka por nuk bëj unë, ju përgjishë të kishoti. Apo mos beson, orë zoti shaka gjise, si kur të ishte ndë një aventur frikshme dhe i joko pan të batanit, nuk do të kisha kurajen të përvishesha dhe të mbaroja? Pra, a jam i detyruar duke që në kalorës të njohë dhe të shkoq të ringëlimet dhe të cilat prej tyre janë të batanit, se e vërteta, është që si kam parë kur në jetën time, por ti i si katundare harbut që i e lindur e rritur mi distyre duhet i kishe njohur. Në daq, eja dhe e kthej këta gjasht kopan në gjasht vigan, dhe mi lësho njën nga një apo që të gjitha tok, dhe ke për ta parë se si do të ashkull mjekrën dhe do t'i përmbys për dhe me këmbët për pjetë dhe a herë talu me mua sa të duash. Nuk e bëj tjetër herë, im Zot, ju përgjigj në këtë moment Sancho Panza. Dhe ja po të them se e bëra një faj shumë të rëndë, im Zot. Por, të lutem, tani më thuaj hirësinë në qoftë se jemi pajtuar apo jo. Vall, a nuk është mirë që Perëndia të të nxjerr një nga të gjithë aventurat, aq shëndosh e mirë sa edhe nga kjo aventurë? Val nuk ishte për të qeshur dhe për të treguar që patëm aqë shumë frik nga këta kopan. Të pak të nusë e hirësi a jote, nuk e di se e qëfar është frika. Nuk e më hoj këta, u përgjithë të në kishoti, se ajo që në nëngjau ishte një gjë shumë për të qeshur, por nuk meriton që të tregojt se njerëzit nuk janë që të gjithë mjaftë mënqur sa të qëllojnë ta mam atje ku duhet dhe në shenjë. Po, heresia jote, u përgjigj Sancho Pancha, që qellove atje ku duhej, por desh perëndia që e lëviza nga vendi e më goditen në sup. Se ndryshe do të më kishe thyer kokën, por nuk ka gjë, se edhe vetë perëndia i mundon shumë ata që do edhe më shumë. Kështu pra, edhe zotërin të mëdhenj pasi e qortojnë shërbëtorin me ndonjë fjalë të rëndë, i dhurojnë pastaj ndonjë triq, por nuk di se qëfar u dhërojnë tjetër pasi i rrahin rahin me dru. Ndofta u falin një sira ose mbretërira të steres, si i kalor si të aratisur. Mund të sjell kismeti, tha Don Kishoti, që të dalin të vërteta të gjitha të që po më thua, por të falë fajn, se je i mënqur dhe e di se si lëvizjet e para nuk janë në dorë të njeriutë, Dhe këtë jetutje tutje një gjë që të ambash gojen dhe të mos flach shumë për mua, se në librat e panumërta të kalorzve të arratisur që unë kam në kënduar dhe kam ledzuar, s'kam gjetur as kund në një shqytar i cili të ketë folur aqë shumë me zotin e ti sa as i kundër folë edhe ti me mua, dhe kjo është një gjë e me e madhe nga anajote. Por edhe nga anajime sigurisht. Nga ana i hote se më përfil aq pak, nga ana ime se të begenis aq shumë. Historia nga tregon se Gandalini, shqytari i amadisit e galis, i cili u bë pastaj kont i njësis firme, i cili i fliste gjithë një me takie në dorë, me kokën e unjur dhe me trupin e kërrusur, si pas mënyrës turke. Por që të themi valë për Gasabanin, shqytarin e Don i cili ishte aq i heshtur sa emri i ti, tij nuk përmendet veç se një herë të vetme në atë histori të gjatë dhe shumë të vërtetë. Nga këto të gjitha që të thash, duhet të konkludosh vëlla Sancho Panza që është nevoja të ketë një ndryshim midis ustajt dhe çiraku të tij, midis Zotit dhe shërbëtorit të tij, midis kaloshit dhe shqytarit të tij. Kështu pra, që sot e tutje, Duhet që ne të dy të flasim me më shumë respekt. Pa bërë shaka fare me njëri tjatrin, se kur do herë që të zemërohem, do të jetë më keqë për ty e për kokën tënde. Qelepiret dhe hairet që i jam zotuar që do të vi në ko dhe në mos prap e ke rogën të siguruar, si kunder të kam premtuar. Ato që thua janë shumë të mira u përgjigjë Sancho Pancha, Por, në qoftë se koha e qelepireve nuk vjen e në qoftë nevoja të kënaqen vetë me rogë, aher duat të di se sa fiton të shqytari një kalorë si të aratisur në ato ko dhe nëse pajtohej me muaj apo pajtohej me ditë. Nuk e di për këtë u përgjith Don Kishoti, por shqytarët besoj se shërbeni për qelepira dhe jo për rogë. Por, unë të kam lënë me dhjatë një shumë të prerë për të qetësuar ndërgjegjen time, se nuk e di se si ka për të vajtur puna e kalorësi son në këtë kohë ka ishtë të zezë, dhe nuk dua që shpirti im të vuaj në botën tjetër për të këtila vogëlima, se duhet adish vëlla Sancho Pancha, se në këtë botë nuk ka zanat më të rëzikshëm dhe më të frikshëm se sa i, i një aventurieri. Kjo është e vërtet, tha Sancho Pancha. Gjyryldia e kopanve të batanit mund të trondit e të të mëroj dhe zemrën trimërore të, të një kalorësit të arratisur, si kunder është edhe hirësia jote. Por mund të jeshi sigur të se në të pritmen nuk do të hapë më kur gojen që të qesëndis punët e hirësi sate. Por, Vetëm që të të nderoj si usta dhe zot natural që përëndia më kalën të shërbej. Me këtë mënyr, u përgjigjë Don Kishoti ke për të trashguar të mirat e dheut, se, zotërind, duhen nderuar si priftërind.